2012 duket se do të jetë një vit ku biznesi do të jetë në një kontroll të rreptë të institucioneve fiskale. Presioni për të arritur me çdo kusht realizimin e planit financiar do të bëjë që të shtohen elementet e analizës së riskut ndaj bizneseve. Në një intervistë për Vision Plus, numri 2 i tatimeve, Besnik Nuredini, thotë se çdo gabim që do të bëjë biznesi në deklaratat tatimore do të shoqërohet me një kontroll të tatimeve. Në momenti që një aktivitet biznesi paraqet nëpërmjet deklarimeve një anomali në derdhjen e tatimeve, ne do të jemi prezent tek ky biznes. Ne jemi në fazën e përpunimit të këtyre elementeve, pra shtimit e elementeve të analizës riskut. Kemi bërë analiza me detyrit rajonale dhe kemi përsaktuar që ne duhet të arrijmë të zbatojmë kërkesën ligjore që të gjithë bizneset për një periudhë 5 vjeçare duhet detyrimisht të kontrollohen një herë. Ne aktualisht duhet ta themi me plot gojën që kemi shumë biznese të cilat e kanë kaluar këtë afat. Një tjetër element ku do të fokusohet puna e administratës tatimore është edhe mbledhja e tatimit në burim. Kjo do të thotë që do të ketë një vëmendje më të madhe për të mbledhur tatimet në drejtim të qirave të banesave apo subjekteve tregtare. Ne nga tatimi mbi qiran, pa që vitet në burim, aktualisht në një vit mesatar marrim rreth 10 milion dollar. Nga analiza që ne kemi bërë, kemi përsaktuar se një nga prioritetet e vitit 2012 është çështja e mbledhjes së tatimit të mburim, pra tatimi mbi qiran në masën 100%. Objektivi jonë është që ne të arrijmë dyfishimin e të ardhurave nga qirat. Në bazë të planit buxhetor, tatimet do të duhet të argëtojnë për këtë vit 115 miliard lekë, ndaj realizimi i këtij objektivi do të shoqërohet edhe me performancën e çdo punonjësi të tatimeve. Sipas zyrtarëve të këtij institucioni, do të analizohen funksionet në çdo rang të administratës.